Tendenca e modës për flokët për pranver verë 2017 kërkon një pamje rebele, të pakreur dhe të shpupurisura, me ngjyra të frymëzuara nga nuanca tropikale të xhungles. Protagonistja kryesore është ngjyra, por ia cilat janë tendencat e stinës. Këtë stin, ngjyra dhe vetëm ngjyra, delikate, të ndezura ose pastel duke filluar nga rozë, vjollcë, blu fine e madje edhe portokalli, të vendosura ose në të gjithë fokusin ose vetëm në majet e tij. Ngjyrat të japin një pamje më personale dhe është në modë. Ngjyrat pastel, të eksperimentosh me ngjyra jo konvencionale, është interesante. Mund të provoni të gjitha ngjyrat për të zbuluar ato që ju shkon më shumë. Pink sorbet, sunset coral, electric violet, navy blue, Acid Mind dhe Crystal Clear. To janë disa nga gjyrat që ju nevojiten ju. Dhe në këtë stin, rikthehet balukja. Në veçanti, do të jenë protagonist dy versione komplet të kundërta. Ajo e frymëzuar në vitet 60, shumë voluminoze dhe e gjata deri mbi vetull, dhe ajo shumë e shkurtur dhe e plot, shpesh e prerë drejt nga cepi në cepë.